I penduar i drejtësisë Henrik Hoxhaj ka rëfyer të tjera detaje për disa krime të rënda, në të cilat i përfshirësh edhe Nureddin Dumani. Përpara gjykatës së posaçme, Hoxhaj ka treguar se si u bë plani për vrasjen e Dorian Shkozës dhe Angelo Avdijajt. Dumani premtoi 60.000 euro, nga të cilat më ka dhënë 35.000, sepse pjesën tjetër e mori Elio Bitri. Ky i fundit ka qenë në timon, unë te sedilja e pasme e pasagjerit. Kam patur dy pistoleta 9mm, ndërsa Bitri një pistolet me mulli. Objektivi sipas Dumanit ishte Dorian Shkoza. Kam qelluar me të dy armët. Edhe Bitri qelloi një herë me armën e tij, por nuk e di nëse ka kapur plumbin ndonjërin nga viktimat. Elio kishte një avë që qëndronte në shtëpinë e Dumanit para atentatit. Hoxhaj ka zbuluar dhe detaje të reja nga vrasja e dy vëllezërve Haxhiaj në Durrës. Kur u afruam, i pam të dy dhe Nureddini me Klevis Allën i than njëri tjetrit, që nga me vëllain. Viktori ishte rastësi, dëgjova më pas se kishim plan tjetër edhe për atë, por jo atë ditë. Si pas Nureddinit, Klevis Alla do na njoftonte, vrasjen do e bënim ne. Alla na priste me makinën, mbaja veshur një elekt OFL dhe kapele OFL. Nureddini më tha se i kishte gjetur në Elbasan. Shoferi ju në fut në parakalim kur i pam vëlezrit dhe nisa të qëlloj. Nureddini s'po i shkrepte arma. Kam goditur me xhama mbyllur. Nureddinin se kam parë se çka bër, se nuk e kisha mendjen. Gjithashtu Hoxhaj tha se tritolin e banesën e Taloçelës e kishte siguruar ve Dumani. Dumani më ka thënë se kishte siguruar eksplozivin me të cilin shpërthyen banesën e Taloçelës. Talon as se kam takuar as njohur nga afër. Nureddini më thëriste kusho, as njëherë në emër. Altin Docin më ka treguar Dumani me foto, nuk e kam takuar as parë. Dumani e ka vëzhguar gjatë pandemisë disa ditë, por nuk e vrau dot. Gjatë bisedave dëgjova se donte t'i vriste për llogaritë të tij, por që me paratë ndihmonte Erion Alibej, i cili dyshonte se Ndoci dhe Besmiri kishin qenë të përfshirë në vrasjen e trefisht në Bradashesh, ku vdiqën vëllai dhe xhaxhai i Alibejt dhe një shtetas turk. Ndërkohë, me pas gjykata posaçme shtyu përballjen mes Henrik Hoxhës dhe Nureddin Dumanit.